te bucuri crenare. Ci te tin cu linda iac noi, o melodia gasnore, entrò e venirne cu në kuadrin e emisionit Durrësi Taverna Drejt Ikut. Ne erdhëm sot në një biznes të suksesshëm, Rali Xanusi. Ky biznes familjar, me dinin time personale në fakt, ka nisur herët që në 1991-shin ato fillime, dhe sot është, ka nisur si një biznes i vogël, si një biznes personal, dhe sot ka arritur në këtë gjendje. Duke parë zhvillimet e qytetit dhe duke njohur këtë biznes, ne menduam t'ja u paraqesim si biznes suksesshëm dhe të shohim si kanë arritur deri këtu. Së bashku le të hyjmë në ambientet e Rali Xanusit për të kuptuar më tepër dhe për të bërë intervistat e duhura. Më ndiqni. O Rali. Mirë se gjetëm. Mirë se erdhe, Ardi. Mirë se gjetëm. Rali, mirë se gjetëm. Mirë se na erdhe. Ne bëjmë një emision që quhet Durrësi Taverna Drejt Ikut, që besoj e ke parë, që fillon që nga krijimi, që fillon që nga krijimi i qytetit Durrësit deri në ditën e sotme. Dhe duke njohur këtë biznes si një biznes familjar që tashmë është shumë i suksesshëm, menduam t'ju japim pak ekran e të na jepni pak kënaqësi. Mund na thuash me fjalët e tua si e ke gjetur këtë biznes, ti e gjetet gatshëm, dhe tani kontribon në ecin për para. Unë me këtë zanat jam marrë që i vogël, babai, dhe më dhe që kam qenë në shkollë, më ka angazhuar në këtë doj zanati, me këtë doj aktiviteti që kemi ne, që në këto momente e drejtoj unë. Nuk është shumë e thjeshtë si profesion, është shumë i vështirë, sepse çdo gjë në Shqipëri në këto momente dhe ka shumë pengesa, shumë probleme, po shqyqyr Zotit du të themi që jemi mirë dhe vazhdojmë eci me hapa të mira në biznesin tonë. Qëfar të rekton ju në detajet, se tani këshu Rali Xanusi kemi në pamje, por detajet asë një nuk i di sakt.
Ne tregtojmë pajisjet industriale për baret, restorantet dhe pasiqerit. Ndër këto ne bëjmë dhe disa prodhime tonat që ti ofrojmë klientit prodhimin dhe mimizuar për kace që kanë ambientet e veta. Produkte me porosimi? Me porosimi, po. Me porosimi. Mund të shohim detaje, Rali? Pra përveç produkteve që ju importoni nga Xhanusi për Denonës, ju prodhoni edhe me porosi këtu, direkt me porosi të klientit, si mas përmasave që ka, qa produkte që janë, mund t'i dim shumë? Ne prodhojmë banakët e barit, prodhojmë banakët e pasiqeris, prodhojmë aspirat... Banakët e barit janë këto këtu? Të janë tavolina frigoriferike. A, tavolina frigoriferike. Tavolina frigoriferike, banakët e barit, si, njësoj janë, tjesh vetëm ndryshojnë mizurat, pasaj prodhojmë banakët e pasiqeris. Të janë banakët e pasiqeris që ne i vendosim që i qymë bango, frigorifer bango. Po këto i prodhon ti këtu? Po, ne i prodhon vetë këtu. Prodhon pase tavolinat, prodhon lavamanët dhe... Më falë të kuptojnë edhe shikuesit. Pra ti merë materialet nga Italia, marim materialet, dhe i prodhon këtu. I prodhon këtu. I përpunë, do më marim fletën i inoxit, e përpunojmë. Kalujem dhe i shohim, këshu, doradores. Këto janë fura. Këto janë sobat. Kjo është një linjë e Xhanusit, që është linja 7-10 që e quajmë ne, që ka një sobë me 4 vatra, fritez, dobë dhe një zgarë. Këta janë për kuzhinat? Për kuzhinat, restorante. Po. Dhe janë gjitha në garanci? Garanci 2 vjetë. Nga anë ajo. Po këto... Këto janë frigoriferat që ne i marim tek Electroluxi, në Pordenone, dhe... janë frigorifera super ekonomik që janë me 3 vjet garanci. Pra kjo është linjë tjetër, përveç Xhanusit keni edhe linjë me Electrolux. Ju jeni përfaqësues edhe te Electrolux. Po. Që janë një kompani. Po kjo? Këto janë furrat që këtu domethënë kuzhinierët e përdorin për punën e pjekjes të produkteve, për punën e pasiqerisë, për punën e kuzhinës. Gjithë shka dhe më dhënë që është fjalla gastronomia. Po me ekspreset vazhdoni? Vazhdojmë akoma, atë nuk e lezim se me këtë doj është biznesi jonë i parë që është marrë baba im dhe kam për detyrë që s'kam për talan desa ta... është qaba e pare bukës. Vazhdojmë, Reali nga tregona i gjithë tjetër se jemi edhe ne kurios përveç shikuesve edhe dumë dhe ne jemi emër burë se mësojmë, gjatë intervjisa ne mësojmë edhe se qa janë këto? Këto janë fritezat, që janë për punën e skuqës të patateve, që guzhinjerët ose restorantet e përdorin për punën e peshkut, për punën e shumë gjërë. Pra, me pak fjalë, klientela juaj janë restorantet, baret, pasiqerit. Këto janë në kualitet industrial të... Industrial. Për... geografia e shitjeve tue është në gjithë kombin në tha nëna ju e Linda. Ne në këto momente e kemi shitje në Shqipëri, e kemi dhe në Kosovë dhe në Maqedoni. Keni përfaq... Dum të apim dhe marini. Sot kangën ma të bukur krenare, qyteti ku Linda jak noj. Entrare e venirne con noi, fare i vapori d'oro, me male, me aste con noi, starò io di curare cura. Nuk të në dronë.
Linda Nushi është bashkëpronarja e Ralit Zanushit, është nusja e ndjerit Mond Nushi, por në kujtimet e mia është edhe bashkëudhëtarja e këtij biznesi, është bashkëthemeluesja e këtij biznesi bashkë me shoqin. Dhe do t'i merrim sot përshtypjet, mendimet e saj si e kanë zhvilluar këtë biznes. Sepse është shumë e rëndësishme bashkërendimi që kanë bërë këto burrë e grua që në ato fillimet e para të bizneseve në 90-ën. Linda, të përshëndes, mirë se të gjeta. Unë dua me fjalë të thjeshta, me fjalë të tua, të më thush si ecën biznesi, si e filluat me Mondin dhe si arritët deri këtu. Me thanë të drejtën, Ardi, që të flasësh për Mondin dhe për biznesin që kemi ecur në të dy është shumë e vështirë. Sepse fillimisht ishin vite shumë të vështira, me një sakrificë jashtëzakonisht të madhe, duke u nisur nga të gjitha, sepse ishin vitet e para të fillimit, pa ditur gjuhën, pa ditur rrugët, pa njohur asgjë, do me thanë me një sakrificë jashtëzakonisht të madhe. Por Mondi falti çdo gjë, me një inteligjencë dhe me një zjuarësi shumë të madhe, ecsi me hapa vegane, kundrejt çdo gjëje. Kishte iniciativën, kishte zjuarësinë, kishte vullnetin, që në fal atit është bërë çdo gjë. Mua më kujtohet, edhe për teleshikuesit, që ju shkonit në Itali dhe ktheheshit me një ekspres kafe. Që ai ekspresi kafes në vetvete duhesh ripunu, duhesh rregullu për të shitur. Dhe me fjalë, sakrificat e juaja të asaj kohe, sepse sot kur shef njëri biznesin kështu thot, o sa gjë e bukur, por ne duhet të dim pse nga nisi ky biznes. Si nisi? Fillimisht nisi nga ekspresat e kafes. Sepse Mondi, duke punuar tek Adriatiku, inxhinier elektrik, atje ju dha dhe mundësia që ti njitë këto pajisje, në një kohë që në Shqipëri kishte apo s'kishte dy ekspresa, tre ekspresa dursi, që mund t'ishte jo Volga, jo Adriatiku, jo... Kjo ishte mundësia Mondit që njitë e mirë ekspresin e kafes. Një sakrificë shumë të madhe, Ardi. E mërshim ekspresin me 5 sakrifica, e riparonim, e zbërthenim, e lanim, e pastronim, dhe sa, në fund fare, sakrificë e madhe, Ardi. Pastaj, duke ardhur puna të mëson vetë, në basi u morëm dhe me kafen, në thënë se ekspresi donte dhe shqitje në kafes, me biznesin e kafes, më vonë pastaj gradualisht hymë tek pajisjet e lokaleve. Me Zanusin, kur jeni lidhur? Me thanë të drejton, që në vitin 2000. Në vitin 2000, atje jemi njërë tek Panairi në Milano, që bëhet njëherë në 3 vjetë, unë jo, mu prezentuam koreksia që kishim në ndaj fabrikës, liguidimi, sepse të punosh me një vënd huaj, du në rrath parë, du t'je shumë korekt, dhe jemi këtu ku jemi. Por fatkesia me madhe është që Mondi atë pun të madhe, atë djerës të madhe që derdhi për të ngritur këtë lloj biznesi, ndaloj. Dhe kjo është fatkesia më e madhe që Mondi nuk zoi djersën e vet. Ta janë punë të Zotit. Gjithsesi ai paktën sot është krenar që ka lënë një biznes kaq të madh ngritur. Linda, kush janë klientët tuaj sot? Dhe si ecën puna me klientelën, se ju jeni më duket në gjithë Shqipërinë apo jo? Jeni prezente në gjithë Shqipërinë. Në Kosovë, në Maqedoni, në gjithë Shqipërinë. Me klientët, si me të gjithë, do me thanë, në biznesi në këto momente është shumë i vështirë, sepse ka klientë që të paguajnë, ka klientë që nuk të paguajnë, këto janë firot që hajmë ne si biznesmen. Ju pjesën e reklamove, pjesën e marketingut e bëni vetë gjithën? Ati, ne nuk kemi nevoj fare për reklam, s'kemi nevoj fare për marketing, sepse... Mondi, unë dhe tani që ka marrë stafetën Rajli, që jo se jam unë nën, po është bërë një djali mrekullueshëm dhe në biznes po ecën
shumë mirë. Unë nuk kam nevojë fare për reklam. Unë duke qëndruar me klientin shumë korrekt, duke i dhënë një garanci ndaj mallit që shes, kjo është reklama e klientit. Biznesi juaj është tani aktualisht e drejton ti dhe Rali dhe vajza apo vetëm ti me Rali? Jo, unë me Rali, sepse vajza ka mbaruar studimet në Milano për shkenca farmaceutike, është kthyer në Shqipëri, më njëherë mbasi asaj fatkeqësie që na ndolli, por ata do marrë rrugën e vet sepse ka studiuar goxha deg të mirë. Kurse biznesin po e ulheq Raili, së bashku gjithmonë me suport nga unë. Ti edhe një sy ambienteve të këtij biznesi të suksesshëm realizanushit. Bukur krenare, qytetit ku lindajat noj, do melodia gasnore, endro ed mirne kumoj, pare i bukur i duro. Rali, ky është reparti prodhimit. Reparti prodhimit, po. Sepse un pasha atje lart, me fjalë, pash produktet Zanussi dhe produktet Electroluxi. Ku ndryshojnë ato me njëra tjetrën? Ato ndryshojnë vetëm te dizajni. Pra njëra është me plak gize, tjetra është me plaka inoxi dhe dizajni përpara. Kjo është për të dhënë një larmi blerësve që të kenë modele të ndryshme, si ato. Po këtu me fjalë ju bënim ato materialet me porosi. Tu ne prodhojmë çdo gjë, nga tavolinat, tavolinat e ekspresit. Kjo është tavolina ekspresi? Kjo është tavolina ekspresi që vetë në Bango Barbe, më dhe, që shërben për shkundin e kafes dhe... Këtu rrimë banakjeri? Banakjeri, po. Po ajo pjesë aty është e kuzhinës? Kjo është një tavolin fast foodi, që vejmë tasat që përpunojmë, dhe më dhënë që përpunën e fast foodit. Ajo makineria madhe, për qa shërben atë? Makineria madhe shërben për gjithë punimet e tek ana e prodhimit, tek ajrosja e produktit, tek dizenjo që japim dizenjo me produktit. Kjo quhet punca elektrike. Është makinë metalperse. Metalperse, po. Makinë metalperse. Janë të kushtueshme besoj, ja? Po këto punëtorët tu ç'a bëjnë në këtë moment? Tani në këtë moment punëtorët ne jemi të prodhuar një sop tonën. Që dalim me emrin ton dhe jemi tu e dizenjuar, jemi tu bërë një provë. A pra do kemi një sob Rali? Po, do kemi një sob Rali. Edhe ne pas kemi arë në momentin e dur. Ervis Hoxha. Ku ti? Astrid Zako. Sa ko keni që punoni tu? Unë 7 vjetë e gjysë. Ku ti? 3 gjysë. Si ndjeni këtu me pronarin? Me biznes? Shumë mirë, si në shpitime. Si në shpitime. Që zanati këti? Unë jam inxinjer teknik. A, sa bugur. Po juve? Sendetor. Ju po merë një pjesë në përgatitjen e sobës re? Po, po. Në qa faze jeni? Shi jenë në fazën e parë, të shi për momentin sa vazhdojmë, kena ca ditë që për e studiojmë, për e shurë dhe të shi të vazhdojmë prodhimin e ri. Suksese. Ju falenderit. Ne pas kemi ardhur në një kohë dur se Rali Zanussi po përgatis ka një sobë shqiptare me emrin Rali. Dhe kjo është një kënaqësi se biznesi ecën përpara dhe produktet personalizohen. Sot kangën, ma të bukur krenare. Do melodia gasnore, endro ed mirne kumoj, pare i bukur i duro, me male
me kura, me as një qytet nuk të në dro. Në farë, i bakurin ura, me mame, me apshte këndo. Dhe këtu e mbyllim të dashur shikues. Ishim në ambjendet e Rallit Zanushit me pronarin Ralli, me Lindën, nënën e Rallit. Për dhe ju treguam të biznes të suksesshëm që sot ka arritur të prodhojë një sop Made in Albania. Ne ju urojmë suksese dhe shihemi në emisionet e ardhshme. Ju faleminderit. Sida shurmenar.